Shkuan në Bruxelles, por nuk u takuan. Krye negociatorit e Kosovës e Serbisë të martën ju kthyen tavolinës së diskutimeve, megjithëse takuan darës emisari në BE-s Miroslav Lajçak. Pavarësisht se kishin zhvilluar dy herë bisedime të ndara me Lajçakun, ky i fundit siç duket nuk ishte arritur t'i binde ata për një takim trilateral. Madje krye negociatori i Kosovës Besnik Bislimi fajsoi Serbinë për dështimin e këtij takimi të rrepalësh, duke thënë se e kushtozoi agjendën e takimit me kërkesa të papranueshme për Kosovën. Teksa tregoi se në takim me Lajçakun temë kryesore kishte qenë zbatimi i marrëveshjes bazi dhe aneksit të Ohrit. Në agjend kishte vetëm një pikë, ecja përpara me zbatimin e marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve. Por u theksua se tema shtesë mund të diskutohet nëse të dyja palët pajtohen. Ne u pajtuam për këtë, por Serbia donte ta kushtozonte pjesëmarrjen e saj në takime tema shtesë në agjend, të cilat nuk ishin të pranueshme për palën kosovare. Ndërsa krye negociatori Serb Petković e akuzoi Bislimin se nuk pranoi të takohet me përfaqësuesit e Beogradit për shkak të insistimit të tij në tema si asociacioni i komunave me shumicë serbe. Çfarë normalizimi është ky? Nëse ju nuk dëshironi të flisni për çështjen kyçe siç është asociacioni i komunave me shumicë serbe, një çështje kyçe është gjithashtu edhe se si po jetojnë serbët në Kosovë. Ndërkohë emisari i BE-s për dialogun Miroslav Lajçak ka shprehur keqardhje që nuk kanë mundur të trajtojnë çështjet të cilat ai ka quajtur urgjente në takimin trepalësh. Për keqardhje që nuk ju trajtuam çështjet më urgjente në një format trepalësh sot, unë mbetem në dispozicion të palëve dhe do të vazhdojmë në javat në vijim. E lidhur me takimin, analisti politik Albinot Maloku thot se mos ndërmarja hapave konkrete është e pritshme në këtë rjedhë të dialogut, por se thekson se edhe bashkimit evropian deri tani ka munguar një vizion i konkretizuar në raport me palët. Unë këtë angazhim nuk e shoh gjatë mandatit të zotit Lajçak dhe zotit Borrell, jemi në përfundim të mandatit të tyre, sidomos të zotit Borrell, dhe me ordin e zonjës Kaja Kalla si shefe e diplomacisë evropiane, unë dhe ti, si më thonë, pres dinamik më ndryshe dhe një serizet para prakisht nga bashkimi Europian dhe një angazhim më konstruktiv nga palët. Për herë të fundit, Bislimi dhe Petković u takuan në fillim të korrigut, por pa ndonjë rezultat. Tyre takimeve të martë nuk kanë paraprirë udhëtimet e emisarit për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak në Prishtinë dhe Beograd.